Nderuar kryetare, po nisa aty ku doja të bëja ndryshim për procedurë pak më herët. Siç thash, ju me rregullorët kuvendit e keni drejtën për të ndërhyrë dhe për të moderuar fjalimet e deputetëve këtu në këtë sallë. E kam thënë edhe një herë tjetër dhe do vazhdoj të insistoj ta them që salla e kuvendit të Republikës së Shqipërisë, si një pushtet më vete, i pavarur, nuk mund të përdoret për të legjitimuar sulme thuajse kriminale përkundrejt institucioneve tjera kushtetuese. Gjuha që përdoret këtu përkundrejt strukturës posaçme kundër krimit dhe korrupsionit është një gjuhë e denjë për kriminal. Për kriminal. Nuk mund të jetë gjuhë e denjë për deputet të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, cili do që nuk bie dakord me një vendim prokurori, me një vendim gjykate, e ka mundësinë që të shkojë ta atakoj politikisht apo edhe juridikisht atje në një prokurori apo në një gjykatë më të lartë se sa ajo, po nuk mundet që të përdorë fuqinë që i jep mandati i deputetit për të cënuar pushtetet të tjera. Kjo është e para. E dyta, pa tjetër që këtu në këtë sallë ka deputet vjetër, që kanë konsumuar disa mandate deputetesh në këtë sallë, por kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike është i ri në këtë sallë, shumë i ri në këtë sallë, është djalë i ri, që ka ardhur të merret me politikë këtu, në sallën e kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Me që është i ri, do doja që ti thoja se të luftosh korrupsionin me gojë, e ta mbrosh me vepra. Të luftosh korrupsionin me gojë, e ta mbrosh me njerëz. Të luftosh korrupsionin me gojë është krejtë ndryshme nga të luftosh korrupsionin me ligj, penalisht dhe administrativisht. Të luftosh korrupsionin me gojë, e në kraun tjetër pastaj ti dalësh për Zot, çdo të korruptuari, madje duke cënuar rënd sistemin e drejtësisë, ndërtuar me mundë me sakrifica, duke qenë edhe vetë në pushtet, pa tjetër që është e ndryshme nga të luftosh korrupsionin çdo ditë, me aktet qarta, e përmes drejtësisë së pavarur politikisht. Çfarë duhet të them? Që po, me që jam i vjedhën këtë salë, më vjen të kujtoj se kemi denoncuar ne, me gojë, me fakte dhe prova, këtu në sallën e kuvendit po edhe jashtë saj, me kallëzime në prokurori, një, ruajtjen e OSSH-s, dhe natyrisht, njerëz këtu, në këtë krah, parti e tërë, kanë mbrojtur nga aja tek zhëja, pikërisht autorët e ruajtjes OSSH-s. Ruajtjen e qezit, që pasoj ose shënë, dhe këtu ka njerëz që i kanë dalë për Zot dhe e kanë mbrojtur qezin, sepse ishte afer e qartë, e plot, e një familje e politikë. Ruajtjen edhe të borgjeve të qezit, edhe ruajtjen, do më thëmë borgjet u krijuan, dhe ruajtje e borgjeve u morë përsi për pikërisht nga e njëta familje politike, dhe njerëz këtu në këtë sallë kanë mbrojtur deri në fund. Ruajtjen e armës, e kemi denoncuar ne, dhe është mbrojtur këtu ruajtja e armës nga aja tek zhëja sepse ishte brenda, po e njëjta familje politike dhe biologjike që përfitonte për saj. Ruajtja e Alp Petrolit. Dhe ka njerëz këtu që e kanë mbrojtur ruajtjen e Alp Petrolit politikisht nga aja tek zhëja. Ruajtjen e katër hidrocentraleve më prodhuese në këtë vend. Dhe natyrisht e mbrojtën sepse brenda atyre katër hidrocentraleve, në atë proces ruajtje ishte e gjithë familja politike dhe biologjike brenda. Ruajtjen e çdo rrokeje uji. Çdo rrokeje uji. Dhe ishte një ruajtje pa kthim sepse u dha një pasuri e tërë për të shfrytzuar për të bërë para një familje politike edhe biologjike. Ruajtjen e çdo fushe e vend burimi nafte, veçanërisht katër më produktiveve që kishte ky vend, me një naftë shumë cilësore pak të përpunueshme, sepse brenda saj po prapë ishte një familje politike, një familje biologjike. Ruajtjen e çdo porti, e çdo shërbimi brenda portit, sepse ashtu duhej, ishte brenda familje politike dhe biologjike. Ruajtjen e portit Romanës, edhe atë me letra. Ruajtjen e çdo mali, e më gjerë se sa kaq. Ruajtjen e çdo vrimë brenda maleve që funksiononte si minier, e pasurive të pafundme, që kjo tokë mbante mbi vete, e në brendësi të saj, sepse brenda ishte po prapë familja politike edhe familja biologjike. Por, po ndalim këto tre të fundit, ruajtjen e klubit Partizani,
Për ne tifozët e Partizanit sot është një ditë e mirë, po natyrisht që është një vit aq i mirë sa s'ka ku të shkojmë më, sa kohë që drejtësia, jo atëherë kur e denoncuam ne, po vetëm tani. Vetëm tani. Po bëm përgjegjëse, po mbam përgjegjës. Po ka edhe më. Ruajtjen e rrugës kombit. Ruajtjen e rrugës kombit. Dhe keni parasysh një fakt të rëndësishëm që në këtë parlament është paraqitur një kërkesë e cila është e vetmja që nuk është gjykuar edhe sot e kësaj dite. Është hetuar çështja, është tentuar të gjykohet, nuk është lejuar të gjykohet. Pse? Sepse brenda ishte familja politike dhe biologjike. Dhe në fund fare, ruajtjen e fishekve, predhave, çdo gjë që kishte në hekur, në tunç, në bakër, e në barut brenda saj, thjesht vetëm se aty ishte familja biologjike edhe politike që drejton të vendin. E dini se kush është diferenca në raport me gjithë ato që tha kolegu im më përpara, që në atë kohë, edhe pse u ruajt, edhe pse u denoncua, nuk u hetua kur, sepse s'u la drejtësia të hetoj, nuk u gjykua kur, nuk është mbajtur përgjegjës kërkush, ndaj ne këtu kemi deputet akoma, që janë përgjegjës për të gjitha këto akte, po që thonë jemi të pafajshëm, sepse kapën drejtësin dhe kapja e drejtësis që mundsoj një imunitet, i cili vetëm tani po çmontohet. Vetëm tani po çmontohet. Ndërkohë që tani, po më ndodh edhe që vjet, ndodh edhe që korruptohesh. Ndodh edhe që pasurohesh në mënyrë të palishme, po ndodh edhe që denoncohesh, po ndodh edhe që hetohesh, ndodh edhe që bësh përgjegjës, ndodh edhe që shkon në burg, ndodh edhe që arratizesh. Sepse kështu duhet funksionojë drejtësia në fund fare. Të gjithë të barabartë para ligjit. Kjo që po ju prezantojmë sot nuk është kthim pas atje ku këto pusulla duan të na çojnë. Kjo që po propozojmë sot është konsolidim i gjithë kulturës së re, të barazisë para ligjit, të ndëshkueshmërisë së fajit, të krimit e të korrupsionit dhe çuarja në një nivel tjetër e gjithë betejës kundër korrupsionit. Reformim shumë i qartë legjislativ, reformim shumë i qartë strukturor i institucioneve dhe i funksioneve që duhet të ushtrojnë këto institucione në raport me qytetarët e Republikës Shqipërisë. Ka që thjesht është, kush do të bëhet pjesë e kësaj e ka derën e hapur, kush do na kthej pas pa tjetër që e ka derën e mbyllur dhe s'ka ndërmend kërkush të ndjekë atje më tanë. Prandaj ka ngelur aq pak. Faleminderit.